E jema një ditë, ishte në supermarket, edhe I thash unë, po, sa fëmi keme, kam, tha, dy djem e dy qupa, tha. Martura, jo, jo, tha, nuk e kam të martur. Djalën e kam në ndërtim, tha. Me frikë, tha, gjervin djali, tha, unë e ditë. E jema, në famu. E I thash unë, e po, nuk e ndi kapë, si thash unë, hajde, të gjuna. Hajde, më